Mungesa rrymës nuk i pengoi një pjesë të banorëve të fshatit Prelaz të Muaxherëve të tubohen tek shkolla e fshatit për të pritur Albin Kurtin e vetvendosjes dhe kandidatin e kësaj partie për kryetar të Ferizajt Faton Topallin. E rryma erdhi pikrisht kur musafirët mbritën. Duke kërkuar votën e këtyre banorëve, liderët e lëvizjes vetvendosje thanë se ky subjekt politik do të angazhohet për të qeverisë bashkë me qytetarin. Albin Kurti tha se Ferizaj është vend i patriotëve, por edhe industrisë. Vetvendosja nuk është superstrukturë që ju vihet sipër, por është infrastrukturë. Është infrastrukturë në cilën ju vozitni. Vetvendosja është asfalti ku vozisin ata që dojnë me shku të ndryshimi, të progresi, të arsimimi, të zhvillimi, të punësimi, të shëndetësia, të bujqësia. Pra, na jemi për me mundësu ndryshime. Pavarësisht vështirësive që i kena posë dhe pengesave, nuk kena dorëzu kur. Do t'jemi gjithmonë pranë popullit. Ska rëndësi që farë shpifjes, sharjes e akuzash bojnë na i neve. Absolutisht. Na në vetëvendosje nuk jena për vetëveti. Na në vetëvendosje jena për popullin, edhe me idealin e rilindasve e dëshmorve, me ondrat e rinis edhe të fmive, besojmë që duhet të ecim drejt për para dhe të jemi me bollin lart, kurrizin drejt, mendjen top e zemrën plot. Faleminderit. Kandidati lëvizjes vetëvendosje Faton Topalli për kryetar të Ferizajt, duke kritikuar qeverisin aktuale të LDK-s, por edhe të mëhershmën e PDK-s, tha se fshatit Prelez me qeverisin e ti do t'i kthehen investimet që si gëzoi kur. Topalli tha se programi i tij po hartohet duke i parë nevojat e qytetarit. Prelez, kemi planifikuar të ndërtojmë një qendër të mjekësisë familjare, ta rregullojmë trotuarin e rrugës ekzistuese dhe pastaj ta rregullojmë elutrinën që ashtu e cila do të gjelbrohet, ndërsa e dim gjithashtu që fshati duke pas parasysh edhe numrin e madh të rindve, duke pas parasysh edhe nevojën që koha e lirë është gjithashtu koha e mësimit, koha e socializimit, që të ndërtojmë edhe kështu një vend për sport, respektivisht një fushë të sportit ku të rinjt e të rejat mund të kalojnë kohën këtu. Sa i përket Ferizajt, problemet kryesore që ne i kemi vlerësu janë në fushën e arsimit, të shëndetësisë edhe të urbanizmit. Lëvizja vetëvendosje në Ferizaj në plan programin e vet tashmë ka hartuar 32 zotimet të cilat planifikon të realizoj gjatë mandatit të vetë qeverisës. Në Prelez të Muaxherëve, ishte i pranishëm edhe deputeti Ademi Kullovci.